Sot dhe nesër, maturantët e Shkodrës do të kenë mundësi të plotësojnë formularin A1. Specialisti e Darë Shkodër, Anila Puka, bën të ditur se në këtë proces janë përfshirë 2330 maturantë të cilët do të plotësojnë formularin online pranë shkollave të tyre, ndërsa për çdo problem mund të drejtohen edhe drejtorisë arsimore. Sipas kalendarit të publikuar nga KPY dhe nga Ministria e Arsimit, sot në Shkodër dhe në vijim edhe ditën e nesërme, do të maturantët do të aplikojnë për formularin A1. Formularin A1, pra si që kemi thënë edhe herë të tjera, plotësojnë maturantët e vitit shkollor 2016-2017. Ky aplikim do të bëhet online në shkollë. Do të aplikojnë rreth 2330 maturanta. Në shkollë, këto maturanta do të jenë në mbikëqyrjen e një personi që quhet mbikëqyrës, që është vënë nga drejtoria e shkollës. Deri tani aplikimi ka vazhduar normalisht. Për çdo gjë, ndonjë pengesë, ndonjë vështirësi që mund të hasin shkollat, Darë Shkodër është e gatshëm për të ndihmuar. Këtë vit, themi që maturantat e kanë pasur i fije më thjesht zgjedhjen, me qenë se kriteret për universitetet kanë dalë tashmë, bile janë publikuar edhe tek portali UAlbania, kështu që besoj që çdo gjë do të shkojë mirë normalisht. Të gjithë aplikantët e tjerë që nuk i përkasin në vitin shkollor 2016-2017, aplikimet për formularin A1Z mund t'i bëjnë në datën 10 prill. Këto maturanta kanë një datë tjetër, që është data 10 prill. Udhëzimet janë dhënë, do të vazhdojmë t'i japim përsëri. 31 marsi dhe 1 prilli janë dy datat kur maturantët e qarkut të Shkodrës mund të bëjnë aplikimet në formularin A1. Agjencia Kombëtare e Provimeve ka bërë publike këto dy data si mundësi aplikimi në portalin e maturës shtetërore. Ndërkohë, specialistët të pandrejtorisë arsimore rajonale bëjnë gjithashtu me dije se për të gjithë ata maturantë që nuk i bëjnë aplikimet në këto dy data, do të ketë edhe një mundësi të dytë.